Gjukata kushtetuese vendos të shqyrtoj në sans publike vendimin e kuvendit që votoj shkarkimin e presidentit Ilir Meta për shkelje të rënda të aktit themiltar të shtetit. Për para se qështja të kalon të në sans publike, ju në një shqyrtimi para prak që zgjati thuaj se 5 muaj nga momenti që kuvendit trokiti në dyërte kushtetueses, ndonë se ligjin nuk parashikonte as një afat. Për mes një njoftimi për shtyp kushtetuesja thot se e ka marë në shqyrtim para prak të qështje, në përputhje me afatet proceduriale të parashikuara në ligjin e saj organik dhe në regulloren e brendshme, por ndërkos qaron se veprimtaria e saj për shqyrtimin e të gjitha qështjeve për periudhën një gush dhe në 10 shtator 2021, e cila përkon me lejen vjetore të gjyshtarve në përfundim të shqyrtimit para prak, gjukata deklaron se vendosit të kaloj qështjen për shqyrtim në seancë plenare publike. Ndonë se nuk ka ende një datë për zhvillimin e seancës e cila do të njoftohet në një moment të dytë si ligjit, Gjukata thërret presidentin dhe e kuvendin dhe dëgjon argumentat e tyre për të dalë më pas me një vendim. I Lirmeta u shkarkua nga kuvendin me 104 vota për shkeljet të rënda të kushtetutës në lidhje me qëndrime që a imbajti për para zgjedeve të 25 prilit, por fjala e fundit për këtë qështje i përket gjukatës kushtetuese, që nga krimi saj në 1991, kushtetuese për herë të parë shqyrton një vendim për shkarkimin e një kreu shteti.